Ser puff. Ficou ser puff. Está a ser mal a partir de ser. Ai, ai. O Ney é na morte para ti. Pouco! Olha, o mamá vai estar para você estar cá, pouco. Só se vê que experientes. Ah, Marti, é de que tu bama a bama? Passe-me, passe-me. Não vas, não vas para performar de ti, sorati, ó. Para performar de ti, má? E bicho, para pintar para performar. Pikërisht për... Je aq i lënduar. Pikërisht kjo është arsyeja, sepse ai njeriu nuk e njeh dashurinë, është njeriu i frustruar. Dhe di si dukesh ti me qen asaj? Ati? Po pra fëmijët e ti. Me probleme pra. Po, ai di. Po, ai di si dukesh ti kur del me qenin për qef? Thot kjo e ka 40 thot. Kjo e ka jetën jetë thot. Më mirë rro kjo thot se sa unë me 2 kilometra mi me probleme. Prandaj dhe kanë urrëtitje të madhe. Epi lutem vazhdo. Po, me ashtu jemi mësu që t'arri një ora. Por është edhe një gjë tjetër. Mos jetë në ti, sepse unë kam tiri, unë së të dorë të të duash. Unë e kam të deklaruar që t'u ashtë. Nushi! Edhe kjo nuk fillon të shi, kjo ka fillon që fella ma. Nushi! Kjo që kam rangër, unë sepse mush është e mejna që... Kujtish, ma! Ushi imi të sa, ka që për motra. Si motra jo, të me unë i mërë shatë gjithme. Aja, ka qenë pula me rakëshat? Tema, o jaku, jaku me dy këmë. Hajde mi piri, hajde shi, shiki i kujibi, pa qa këmë. Dhe normal ndaj. Gosa që gjëroj në ebi. Nuk e luaj të. Oj, goqa, e le tuna, qpejta, qpejt ebi. Po këra që ngota. E qeta, ta shi kanë përdoj dhe e që për të të që e në të kanë rënda. Bravo, Ebi! Ebi! Ebi, Ebi! Puku! Se i keva një mërë qëri? Ebi! A nëzi! Të të më kapës koqën ti mama, të të më kapës koqën, no? Koqën të të kapës ma! Po ju mëre, ju mëre! Ui, të të kapi këj kingu, ma mama këj tesh! Jehi! Shiko, shiko, shiko! Shiko, shiko, shiko! Shiko, shiko! Ui, koqën ti ma! Waaa, goqen ti me për të dhim! Nuk është e nërshme, sa më të t'i parë. Jo, mi qa, goza ime është. Re, re, goqen ti me, re! Goqen ti me! Jo, e qështë! Që që në luna i pusht, në pusht i vogël. Re, kishtë edhe me goqen. Po të më kishtë e u qeni, dhe i kisha fa në... Shqipës male goqen me e caj. Shko për shko, shko për shko. A, shimoj qeni me vetë. Rëzohet e zmane me e caj. Re, re. Re, goqen ti me ma? Po goqen ti me ma tja? Waaa! Waaa! Jemi lëvish! Lëvish, mama! Lëvish, lëvish! Lëvish! Shpita! Ore! Ore! Shko mama kapit obi, shpet! Mama kapit obi, shpet, shpet, shpet! Ta shiskon qëtujnë, ka po zoti! Ha, ha! Ore! Po kjo ime është lop karate e ma, ore! Është i tren! Ule, mama! Shita kap! Kë kingu! Ha! Ule! Ule, shita kap! Ha! Ush, na, qiti me këto qunat! Hop, hop, po shna gjithi me të quna. Po të doli shpirti duke rapuar, ma. Gjinos, tani janë pjekësisht. A, hajt. Gjina. Gjime të gjinos. Luze, po qërë për qërë mama që të kapër. Po të ku i këti. Ku i këti për të foj. Hajde shpita. Që ta morë shoqen. Ja kë kingu ta morë. Ja kë kingu. Kë kingu ta morë. Kujdesh, mama, kujdesh! Kujdesh, kujdesh, kujdesh! Ullovë, mama, ullovë!
Ce galată. De ce? Uaaa, că mi-e goce. Uaaa, mama, cuides. Cuides ce când ai mândre cu. Cuides. Ore, păi e pomerian, more. Uaaa, păi se arindot, more, cot loves. I dori lapa. E, mi-e goce. Mamă, nere. Uaaa, ce coi, eu te-ai așa fai. Să goce, să goce. Goce, mă, goce, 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 goce. Mama e pis. Cuidei, șebi, cuidei, mă zubă, palucea. Ca mi-a dobit mama? O, inci, muga, musi mor, po mi vare ciupas. Hare! Itași, itași, mă de vim! Itași, itași. Ritași, atuitași. Tași, ria, atuitași. Ha, cioco, cioco. Mama, ia fut-o, mat, ești. Spino, spino, ibi. Spino, să te cap cioco. Po, ic, more, ic, să mă auge truri. Ti și din papar, more! Ce-a dobe coțin tine, ti! Ti, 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 ce-a to! Le-i coțin! Scuze, mă-te! Tu, eu! Eu, eu, eu! Îți coțea ime! Îți coțea ime? Ti nu mame coțea! Ti, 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 cu ea! Așa, așa! Ti nu mame coțea, arătăm și bucur! Eu! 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 Cudeși! Cudeși! Uaaa! Sulo afară! De goce, cu șot, mai șamul! Uaaa! Mai lua de goce! Ic tași! Ic tași! Ic! Uaaa! Că mi-ai mit cioco și atât, mers șam! Mama, cu des! Hai! Uaaa! Mai lua de ciup! Cioco! Uaaa! Uaaa! Mă capi ciup! Pucu! O gășe că e tvers! Uai! Uia! Deșe! Deșe goce tine! Ic, mama, ic! Ic, more! Ic, more, și te bea ciupas! Haide, Pucu, să n-a capi! Haide, Pucu! Haide, haide, haide! Haide, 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 haide! Silva Petlovi, haide! N-ai mai pocitim tot să na, vdici! Petlovi de Jove? Ha, ha. Haide, Silva! Ii, eu tot ca pe coșen din Moșca! Ho, dai cu tot!